Ambasadorja e SBA-s në Tiranë nis detyrën shem mbështetje për shqiptarët bashkë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Çelja e negociatave, Merkel pret Ramën garanton se do të kërkojë votën në mars për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Prag, epidemie globale nga koronavirusi, epidemiologu nga Hong Kongu apelon për masat rrepta për pengimin e lëvizjes së qytetarëve. Kosova dhe Serbia nisin bisedimet në Berlin për hapjen e linjës sekurodhore. Haradinaj mirëpret përpjekjet për marrëveshje, por shpreh pasiguri për to. Shikues nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16, do t'ecim menjëherë me disa prej ngjarjeve kryesore. Shiu i Tiranës nuk e ndali entuziazmin e ambasadores së re të Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, për t'ju përveshur punës. Në mëngjes, ajo ndal tek presidenca për t'i dorëzuar letrat kredenciale kreut të shtetit Meta, ndërsa në mesditë mbajti edhe një fjalim ku shpalosi prioritetet e punës së saj. Ambasadorja e sapo akredituar e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Yuri Kim, dha këtë premtim në Shqip sa i përket raporteve mes dy vendeve tona, ndërsa në konferencën e parë për mediat ka shpalosur edhe njerë gurët e themelit mbi të cilët do të punojë gjatë mandatit të saj 3 vjeçar. Zonja Kim tha se do të punojë që Shqipëria të vjojë të luajë rolin e saj në NATO, të ecë në rrugën drejt BE-s, si dhe të forcojë institucionet. Për diplomaten, pika e fundit nënkupton një sistem të barabartë për të gjithë, luftë kundër krimit organizuar, si dhe konkludim i reformës në drejtësi. Ne do të vazhdojmë të mbështesim aspiratën e palëkundur të popullit shqiptar për liri, drejtësi dhe një sistem ku secili duhet të respektojë të njëjtat rregulla. Pres me kënaqësi të mbështes udhëheqësit e Shqipërisë ndërsa ata ndërmarrin hapa të vështirë, por absolutisht të nevojshëm, për të zbatuar reformën në drejtësi, për të ndjekur penalisht krimin e organizuar dhe për të larguar korrupsionin nga sistemi shqiptar. Jam besim plot që teksa drejtësia dhe integriteti hedhin rrënjë, më shumë investitor do të tërhiqen drejt Shqipërisë, në mënyrë që të mund të krijojnë më shumë vende pune dhe mundësi, si për amerikanët edhe për shqiptarët. Diplomatja vlerësoi marrëdhënie tradicionale duke pranuar edhe ulje ngritjet në kohën që Partia Komuniste mori pushtetin në Shqipëri, por shtoi se edhe në momentet vështira, popujt kanë patur vlerësim të ndërsjellët. Ajo tha se gjatë dekadave ishte zëri i Amerikës që përcolli shpresë mbi shtypjen komuniste. Më herët zonja Kim paraqiti letrat kredenciale në presidencë përballë kreut të shtetit Meta, me të cilin pati gjithashtu një takim bilateral. Takimi u përshëndet me nota pozitive nga të dyja palët përmes komunikatave zyrtare. Ndërkohë, agenda e saj përfshinte edhe një takim me ambasadorin e BE-s në vendin ton, Luigi Soreka. Ky i fundit në një postim në Twitter tha se është gati që të vazhdojë bashkëpunimin e kryesisht në kontekstin e integrimit në BE. Por kush është Yuri Kim? Ajo është një diplomate karriere e cila ka shërbyer së fundmi si drejtore e përgjithshme në zyrën për marrëdhëniet me Europën Jugore. Më herët ajo ka qenë drejtore e qendrës së Departamentit të Shtetit për studime diplomatike, shefe e stafit e nënsekretarit të Shtetit, si dhe drejtore e zyrës për sigurinë në Europë. Kim ka mbajtur gjithashtu poste diplomatike në Irak, Ankara, në Korenë e Jugut, në Japoni dhe në Kinë. Brenda 15 marsit, grupi i punës për ndryshimin e kodit zgjedhor do duhet vendos për të paktën 12 pika. Deri në këtë datë është parashikuar diskutimi mbi votimin elektronik, sistemin zgjedhor apo edhe ndryshimet në ligj që synojnë në ndarjen e krimit nga politika. Vetëm pas dakordësisë së përfaqësuesve politik, rishikimi i kodit do të kalojë për votim në një seancë parlamentare. Brenda datës 15 mars, përfaqësuesit politik të Partisë Socialiste, Partisë Demokratike dhe të opozitës parlamentare do të përfundojnë propozimet për reformën zgjedhore. Për këtë qëllim është përcaktuar dhe agjenda e punës ku paketa për sistemin zgjedhor pritet të jetë në datën 10 mars. Propozimet e opozitës së bashkuar për ndarjen e politikës nga krimi, financimin e partive, teknologjia në zgjedhje dhe votimi i emigrantëve do të jenë po ashtu pjesë e tryezës.
Çështja e referendumeve dhe ligji për financimin e partive politike mund të prekin kushtetutën, çka kërkon më shumë kohë për të diskutuar, por a mund të arrijen që 12 pikat e kalendarit të punës së reformës zgjedhore të miratohen në më pak se 2 muaj? Është afat ambicios, por mendoj që nëse ka vullnet, ne deri në 15 mars mund t'i kemi zgjidhur problemet kryesore të cilët palët tash mund të duken të ndarë. Nëse vërtet është ky vullnet, mund të arrihet diçka, por e shikoj datën 15 mars si një datë shumë ambicioze dhe gati të e pamundur. Partia Socialiste ka pranuar në tërheqjes të gjitha propozimet e Partisë Demokratike. Madje takimi i dytë i 4 përfaqësuesve u zhvillua me praninë e aktorëve ndërkombëtar në zyrat e Bashkimit Evropian. Çështja e sistemit zgjedhor, të gjitha masat që kanë si emërus përbashkët një elementin e vullnetit politik për të ndarë shtetin nga politika. Ambasadori i Britanisë së Madhe, Norman Duncan, dhe zëvendëshefi i delegacionit të Bashkimit Evropian e kanë ndjekur me vëmendje të gjithë diskutimin politik të 4 përfaqësuesve politik për të orientuar 8 ekspertet në çështjet kryesore që për të përmbyllur reformën zgjedhore brenda 15 marsit. Kryeministri Edi Rama arriti të marrë mbështetjen e kancelares Merkel për konferencën e donatorëve për tërmetin, por edhe për procesin e çeljes negociatave të antarësimit. Gjatë një konferencë të përbashkët në Berlin, Merkel theksoi se Gjermania do ta mbështesë perspektivën europiane për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Gjermania do të mbështesë sërish propozimin për çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në muajin mars. Konfirmimi ka ardhur nga kancelarja Angela Merkel pas takimit që zhvilloi sot në Berlin me kryeministrin Edi Rama. Kundër të tjera deklaroi se Gjermania i përmbahet perspektivës europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ne i përmbahemi qartësisht perspektivës së Shqipërisë dhe të gjithë Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ne duam që këto shtete të përafrohen me BE dhe para së gjithash duam të arrijmë që në takimin e ardhshëm të Këshillit të Evropës në mars të kemi një dakordsim për fillimin e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të dyja vendet kanë suksese të konsiderueshme dhe këto janë regjistruar nga Këshilli i Evropës dhe ne do të punojmë fort që në mars të arrijmë rezultate. Kancelarja evidentoi në mënyrë të veçantë ecurinë e reformës në drejtësi. Dëshiroj të them në mënyrë të qartë se në lidhje me reformën në drejtësi janë arritur shumë gjëra. Dhe kjo reformë duhet të vazhdojë në këtë mënyrë që të përmbyllet. Kjo reformë ka një rëndësi qendrore për të ardhmen e Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij vuri theksin tek përgatitja e konferencës së donatorëve më 17 shkurt në Bruksel, ndërsa theksoi se Shqipëria ka nevojë për mbështetjen e të gjithë miqve për të përballuar pasojat e tërmetit. Përmban një shumë që është përkrejt gjithë ambicive tona për të ta përballuar të vetëm. Dua t'ju falenderoj me mirënjohje për solidaritetin që siguruar. Fatura e dëmit të shkaktuar nga tërmeti, siç ka bërë më herët të ditur kryeministri Edi Rama, është 1 miliard euro, ndërsa bilanci përfundimtar pritet të publikohet më 4 shkurt. Ministria e Shëndetësisë vjonte përsëri se Shqipëria mbetet larg riskut të koronavirusit, por pavarësisht kësaj, autoritetet bëjnë me dije se kanë vijuar me marrjen e masave. Në mbledhjen e parë të task forces për këtë çështje, Ministria e Shëndetësisë Manastirdiu tha se janë marrë masa në aeroport, edhe pse nuk kemi linja direkte me Kinën. Ministria e Shëndetësisë ka ngritur task force-ën që do të koordinojë të gjitha masat paraprake kundër koronavirusit, si në pikat e kalimit kufitar, por edhe në qendrat shëndetësore. Shqipëria mbetet një vend me rrezik të ulët për sa i përket depërtimit të koronavirusit të ri. Por, duke qenë se është një risk eminent, edhe Shqipëria po merr masat paraprake për mbrojtjen dhe kontrollin ndaj këtij virusi. Për të mos hapur panik, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik tha se simptomat e koronavirusit të ri janë të njëjta me ato të gripit, duke përsëritur se një nga masat paraprake është higjiena personale. Dihet deri tani që është një virus që përhapet me rrugë respiratore, siç është edhe gripi, por që nuk ka asnjë gjë të veçantë deri tani në lidhje me përhapjen e këtij virusi. Edhe shërbimi infektiv garantoi se ambientet spitalore janë gati për çdo të papritur. Janë masat reale që ne të kemi mundësinë pritse
që nga momenti që pacienti mund të vi i dyshuar në pranim urgjencën e shërbimit infektiv, e cila është një pranim urgjencë e re e krijuar, që ka akses shumë mirë me dhoma izolimi. Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit garantoi masa të shtuara në pikat e kalimit kufitar. Drejtoriati shëndetësor pranë aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza në Rinas, por gjithashtu kemi udhëzuar edhe kolegët tanë për pikat e tjera të kalimit kufitar, siç janë ato detare dhe toksore. Ministria e Jashtme ka bërë me dije se në Kin ndodhen rreth 400 shqiptar dhe për asnjërin prej tyre nuk ka informacion nëse janë apo jo të infektuar nga koronavirusi. Gjithsesi, epidemiologët paralajmërojnë se ndodhemi përpara një pandemie globale si pasojë e prapjes së shpejtë të koronavirusit. Profesori Gabriel Leung nga Universiteti i Hong Kongut bëri thirrje për masa drastike për të ndaluar rritjen e numrit të infektuarve. Ai kërkoi ndalim masiv të lëvizjes së popullsisë jo vetëm nga zonat pranë epiqendrës. Ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk ka marrë ende një vendim për shpalljen e emergjencës globale si pasojë e prapjes së koronavirusit, disa ekspertë të shëndetit publik bëjnë thirrje për masa drakoniane. Profesori Gabriel Leung nga Fakulteti i Mjekësisë i Universitetit të Hong Kongut, ndërsa paralajmëroi se ndodhemi në prag të një pandemie globale, bëri thirrje për masa drakoniane për të ndaluar rritjen e numrit të infektuarve. Nëse ne duam dhe shpresojmë të ndryshojmë kurbën e epidemisë që kam paraqitur, atëherë duhen ndërmarr masa drakoniane për të kufizuar lëvizjen e popullsisë, sa më shpejt aq më mirë. Kjo nuk kupton ndalimin e të gjitha grumbullimeve masive, mbylljen e shkollave dhe kryerjen e disa punëve nga shtëpia. Këto masa duhen ndërmarrë me patjetër, paralajmëron profesori. Ekspertët besojnë se kurba ngjitëse e infektimeve do të vazhdojë deri në fillim të marsit. Deri tani nuk ka vaksinë për parandalimin apo kurimin e novel koronavirusit, ndërsa paraprakisht mjekët kinez po përdorin antiviralët e HIV-it për të kuruar simptomat. Ish drejtori burgjeve Arben Çuko nuk është më nën akuzë. Në seancën paraprake, gjyqtari Sokol Toma ka vendosur që të pushojë hetimet, pasi sipas tij nuk provohet që Çuko ka kryer vepër penale. Pas 2 vitesh hetimi, ish drejtori i burgjeve Arben Çuko tashmë është i lirë nga çdo akuzë. Gjykata e Tiranës ka pushuar hetimet ndaj tij të nisura për shpërdorim të tyre. Ka qenë gjyqtari Sokol Tona, i cili në seancën paraprake ka vendosur të mos e kalojë çështjen ndaj ish drejtorit të burgjeve për gjykim, pasi nuk ka element të veprës penale. Çuko u hetua në gjendje të lirë pasi pak muaj më parë, gjykata ndryshoi masën e sigurisë për ish deputetin nga arrest shtëpie në detyrim paraqitje. Arben Çuko arrestuar në 18 tetor 2018 në kuadër të operacionit Volvo, pasi doli në përgjimet e grupit Avdylaj, pjesë e dosjes së famshme 339. Prokuroria pretendoi se Çuko favorizoi një të dënuar për të transferuar nga një burg në një burg tjetër. Gjithashtu Arben Çuko akuzohej edhe për korrupsion, pasi shoferi i tij dyshoi se kishte marrë një shumë parash për të lehtësuar kushtet e një të dënuari. Dioksidi i karbonit i çliruar në dhomën e gjumit nga prushi që përdorej për të ngrohur i shkaktoi vdekjen 19 vjeçares Rezarta Hajdari dhe helmoi bashkëshortin e saj. Autopsia mjekoligjore i ka dhënë kështu përgjigje të gjitha dyshimeve për ngjarjen e rëndë që ndodhi vetëm 5 ditë pas martesës së çiftit. Vdekja e 19 vjeçares Rezarta Hajdari vetëm 5 ditë pas martesës në gjyrë të Librazhdit nuk ishte as vrasje as vetflijim, siç u ngritën dyshime pas ngjarjes së dhjetorit të kaluar. Rezultatet e autopsisë i kanë dhënë përgjigje të gjitha dyshimeve. Nga përgjigja e autopsisë rezulton se çifti Rezarta dhe Olsi Hajdari u helmuan nga çlirimi i monoksidit të karbonit, i cili është çliruar nga prushi që ata mbanin në dhomën e gjumit për të ngrohur. Burimet thonë se ekspertiza për 19 vjeçaren ka përfunduar të premten, ndërsa i është dërguar prokurorisë së Elbasanit që kishte nisur një hetim për ngjarjen. Çifti u gjetën në gjendje të rëndë në dhomën e tyre në fillim të dhjetorit. 19 vjeçaria ndoroi jetë, ndërsa bashkëshorti i saj mbijetoi pas ndihmës mjekësore në spitalin e Elbasanit.
Ky i fundit, pasi la spitalin deklaroi se ata kishin marrë prush në dhomë për t'u ngrohur. Musha një mangal me prush, e çova te dhoma. Por familjarët e të res nga ana e tyre kishin edhe dyshimet për një vrasje, ndaj edhe kërkuan autopsinë e saj. Kandidati për kreun e Spakut, prokurori Anton Martini, është përballur për herë të dytë me vettingun pas një denoncimi të mbritur në adresë të tij. Sipas KPK-s, denoncimi ka të bëjë me natyrën organizative të punës së prokurorit, kur drejtonte akuzën e Shkodrës duke zëvendësuar dosjet nga disa prokurorë tek të tjerët. Sipas Martinit, ky zëvendësim është kryer për shkak të volumit të dosjeve dhe rëndësisë së tyre. Kandidati për prokuror në SPAK ka dalë për herë të dytë para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për të përballur me vettingun në drejtësi. Hetimet ndaj Martinit janë rihapur pas një denoncimi për punën që ai ka kryer si drejtuesi i prokurorisë së Shkodrës. Sipas denoncimit, subjekti gjatë organizimit të punës në këtë prokurori i ka hequr dosjet hetimore disa prokurorëve, duke ja kaluar disa të tjerëve, duke shmangur procedurën e shortit. Sipas KPK-s janë administruar veprimet e prokurorit, ndërsa është konstatuar se 10 nga 13 dosje të trajtuara më parë janë caktuar të njëjtit prokuror. Por sipas Martinit, ka qenë i detyruar të ndjekë këtë procedurë pasi një prokuror s'kishte certifikat sigurie, ndërsa në një tjetër rast, zëvendësimi i prokurorit është bërë me kërkesë nga i pandehuri. Martini ndër të tjera deklaroi para trupës së KPK-s se riorganizimi i punës është kryer për shkak të volumit të lartë të dosjeve të pasbardhura nga paraardhësit, ndërsa bëri të ditur se gjatë vitit 2017 nuk ka patur ankesa nga ana e prokurorëve. Gjatë seancës së parë para KPK-s, Martini rezultoi se ka bërë deklarim të saktë të pasurisë, nuk ka kontakte me krimin e organizuar dhe rezulton pozitiv për sa i përket aftësive profesionale. Para KPK-s, Martini deklaroi se për shkak të dosjeve të mëdha që kishte hetuar, kishte marrë kërcënime dhe është trajtuar me urdhër mbrojtje së bashku me familjen. Anton Martini, aktualisht prokurori i komanduar në akuzën e Tiranës, është kandidat për prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK dhe nëse konfirmohet në detyrë, ai do të jetë pjesë e kësaj strukture. Sipas matjeve të indeksit për ndotjen akustike prej vitesh, Shqipëria dhe Tirana radhiten mes vendeve dhe shteteve më problematike. Banorët kanë drejtuar jo pak ankesa, ndërsa shkak konsiderojnë trafikun si një prej burimeve kryesore të zhurmës. Ndotja në Tiranë është shumë dimensionale. Jo vetëm mjedisi, por edhe zhurmat sjellin shqetësim për qytetarët. Trafiku i rënduar dhe lokalet me muzikë të lartë janë burimi kryesor i ndotjes akustike. Sigurisht që Tirana është e zhurmë se kryeqytet është. Edhe nga muzika dhe nga trafiku. Tirana gjithmonë me zhurmë ka qenë me modës e tash kanë ardhur gati 1 milion njerëz, a kuptoja? E zhurmë është, shumë. Dhe ke vjen nga makina, nga zhurma makinave, rarë dhe para, me bërinja, pa bërinja. Nuk du çdo moment, mira bërinjë shoferi. Ja. Zonat më problematike janë kryqëzimet kryesore, ku ka jo vetëm qarkullim të lartë automjeteve, por edhe zënje të hapësirave me pallate shumëkatëshe. Trafiku edhe në blok ka muzika. Makinat më shumë. Po lokalet si është situata? Varet nga zonat, po pjesa ku ka më shumë lokalenate. I rrumë mu e sapi. Leja jetë e pastaj që fillojnë edhe bëjnë edhe ndërtime pa leje. Në të gjithë Shqipërinë janë vendosur 57 stacione të monitorimit të nivelit të zhurmave, ndërsa vetëm në Tiranë janë vendosur 15 qendra të monitorimit. Punonjësit e rafinerisë së Ballshit ankohen se prej 4 muajsh nuk po paguen pasi uzina ka pezulluar punën. Ndaj, në kërkim të zgjidhjes protestuan përpara prefekturës dhe paralajmëruan se do të tubojnë edhe përpara Ministrisë së Energjisë. Prej 5 muajsh, uzina e përpunimit të naftës në Ballsh ka mbyllur dyert e përpasoj rreth 800 punonjës kanë mbetur pa punë. Thunë se prej 4 muajsh nuk kanë marrë pagat, ndërsa sigurimet ua kanë paguar për 2 muaj më shumë.
Na japi rrogat, pagat që janë të deklaruara, dhe në qoftë se ai nuk do të punojë as do punë e tij, na japi shkresat që edhe ne të kërkojmë përkrahje sociale apo diçka çka na takon me ligj. Prej shtatorit, naftëtarët kanë zhvilluar disa protesta ku veç zgjidhjes së çështjes së pagave kërkojnë zgjidhje edhe për perspektivën e asetit kombëtar që tashmë është në duart e privatit. Dhe duam të dimë ku është ardhmja jonë. Do funksionoj kjo uzinë apo nuk do funksionoj? Një përfaqësi e naftëtarëve u prit dhe u dëgjua nga prefekti i Qarkut Fier Bakibala, i cili u siguroi se problematikat e tyre do të përcillen në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjetikës dhe në kabinetin e kryeministrit. Por nëse zgjidhja vonon, paralajmërojnë se do të protestojnë në Tiranë. Do ta majmë rrugën prap. Nuk është turp që të protestosh. Nuk është turp për bukë negojës, ne do ikim prap. Kompania private që administron këtë aset thotë se shkak për pezullimin e punës është bërë furnizimi me naftë bruto nga kompania naftënxjerrëse Bankers Petroleum. Deri ditën e njëjtë vendi ynë do të ketë rreshje shiu me intensitet të ulët deri në mesatar. Sipas Meteoal, fundjava do të sjellë kthjellim në vend, por do të kemi edhe ulje temperaturash. Që prej së shtunës, vendi ynë është përfshirë nga rreshjet e shiut me intensitet të ulët deri në mesatare. Sipas Meteoalb, shiu pritet të na shoqërojë deri ditën e njëjtë. Kjo javë në fakt paraqitet me mod të paqëndrueshëm ku vranësirat e rreshjet e shiut do të jenë prezente, po ashtu edhe në zonat e thella malore do të kemi her pas here shfaqje të rreshjeve të dëborës. Ndërkohë që temperaturat në zonat malore do të shkojnë nga -1 deri në -5 gradë Celsius, ndërsa mesdita do të shkojë deri në 14 gradë. Pritet një rënje e tyre gjatë ditës së njëjtë dhe të premte. Sa i përket pjesës së dytë të javës janë vlera normale, janë gati vlera tipike për muajin në të cilin ne ndodhemi, ndërsa pjesa e parë ka vlerat minimale, janë vlera 2 deri në 3 gradë më të larta se vlerat normale. Duke filluar nga dita e premte dhe fundjava, pritet që të kemi përmirësim të kushteve të motit në territorin shqiptar. Sipas Meteoalb, duke filluar nga java tjetër, do të kemi rënje të temperaturave, të cilat janë normale për stinën. Arkiva e Shtetit do të nisë një tjetër proces në përpunimin e të dhënave në gjuhët e vjetra. Për këtë qëllim është nënshkruar edhe një marrëveshje me Fakultetin e Histori Filologjisë. Studentët e Fakultetit Histori Filologji do të kenë mundësi që të zhvillojnë praktikat pranë arkivës së shtetit, ku jo vetëm do të kenë akses në material, por dhe do të përpunojnë në përshkrimin e gjuhëve të rralla. Për këtë qëllim, mes drejtuesve të fakultetit dhe arkivës është nënshkruar një marrëveshje, ku Erdit Bido thekson rëndësinë që ka ky proces. Ne arrim përmes kësaj marrëveshje të plotësojmë 2 momente. E para t'i japim studiuesve të cilët njohin ato gjuhë mundësinë që të aksesojnë këto lloj dokumentesh të cilat tashmë do të jenë të përpunuara dhe nga ana tjetër fakultet studentëve të fakultetit të gjuhëve të huaja që të kenë mundësi që të zhvillojnë praktikat e tyre mësimore, jo thjesht si praktika le të themi për të kaluar radhën, por duke bërë një punë të rëndësishme dhe reale për të mirën e arkivit, për të mirën e studiusve dhe për të mirën e kombit. Ata që përfitojnë nga kjo mundësi e re nuk janë vetëm studentët, por edhe studiuesit dhe mbar memoria kolektive, u shpreh drejtori i arkivës shtetërore. Bëhet fjalë për një periudhë 1 vjeçare në këtë fazë, sepse pas kësaj periudhe 1 vjeçare fillon një tjetër ndryshim që është pjesë e strategjisë sonë, që ka të bëjë me përshkrimin e dokumentit dhe që prej së paku vitit 94 nuk aplikohet në arkiv. Studentët do të mund të përdorin dokumentacionin nga 8 gjuhë të ndryshme aktive, por edhe të zhvillojnë praktika mësimore. Kjo marrëveshje do të vihet në zbatim brenda pak ditëve dhe parashikohet të zgjasë rreth 1 vit, duke vazhduar më pas me një fazë të re të zhvillimit të projektit.